Në gjendje ku kemi përfunduar, Shqipëria rrezikon gjithçka. Shqipëria ka nevojë për siguri, për shtet ligjor dhe për mirëqeverisje. Shqipëria ka nevojë të bëhet pjesë e Europës sa më parë. Nuk ka asnjë pikë dyshimi se një qeveri e re, një qeveri e ndershme, do të jetë në gjendje të hapë më njëherë negociatat me Bashkimin Evropian. Do të jetë në gjendje të tërheq investimet huaja, do të jetë në gjendje të krijojë mundësi pune dhe sipërmarrje. Një qeveri e re do të jetë në gjendje ta luftojë krimin organizuar dhe ta çlirojë politikën dhe ekonominë nga krimi. Por që Shqipëria të ketë një qeveri të tillë, duhet që të ketë zgjedhje të lira. Zgjedhjet e manipuluara, zgjedhjet e fituara me kriminalë, sjellin qeveri kriminale si kjo e Edi Ramës. Ka vetëm një mënyrë se si Shqipëria mund të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Daljen para drejtësisë të atyre që kanë vjedhur zgjedhjet, politikan, zyrtar dhe kriminal, që të ndodhë kjo, duhet që Edi Rama të largohet nga kryeministri. Këto dy kushte janë të panegocueshme për pjesëmarrjen e opozitës në zgjedhje. Pa u plotësuar ato, nuk do të ketë rikthim në asnjë proces politik. Pa ndëshkueshmërinë të keqes, e keqja vetëm do të përsëritet, do të riciklohet. Edi Rama po përpiqet me çdo kusht të shmang këto dy zhvillime, por nuk do t'ja dalë. Ne do t'ja arrim këto dy objektiva të rëndësishme pa asnjë kompromis. Ne shpresojmë dhe do të punojmë që ato të arrihen pa kosto shoqërore. Kriminalët duhet t'jenë në burg dhe jo në parlament. Kriminalët duhet t'jenë në burg dhe jo të menaxhojnë fushata elektorale. Ka ardhur koha që pas 21 vitesh, vjedhjesh, krimesh dhe shkatrimesh, njeriu që futi krimin në politik të dalë para drejtësisë. Së bashku me largimin e tij, do të mbyllet kapitulli i kapjes së shtetit nga krimi organizuar dhe Shqipëria do t'i kthehet vlerave europiane. Këtë ju premtoj të gjithë shqiptarëve në emrin e të ardhmes së fëmijëve tuaj. Sa i përket 30 qershorit, plani i Edi Ramës për destabilizim dhe luftë mes shqiptarëve do të dështojë. Shqiptarët janë bërë bashkë si kur më parë në mbrojtje të demokracisë për të mos lejuar farsën elektorale dhe krimin kushtetues të regjimit autokratiko-kriminal. 30 qershori është dita ku nis fundi i regjimit të Edi Ramës. Ju ftoj të jemi të vendosur, të jemi të bashkuar në këtë betejë për të ardhmen e Shqipërisë si gjithë Europa, për të ardhmen e Shqipërisë së të gjithë shqiptarëve.